shtyhen zgjedhjet. Kryeministri Edi Rama ka ngulë se zgjedhjet nuk do të shtyhen. Mungesa e votimit në 30 qershor, sipas tij, do i hapte rrugë presidentit të shkeljes së kushtetutës. Kjo do të thotë që ti hapësh rrugë një historie që nuk mbaron më. Sot e bëjnë ata, nesër e bën dikush tjetër, pasnesër dikush tjetër dhe kështu zgjedhjet kthehen nga e drejta e popullit për gjykuar kur ja jep kushtetuta në të drejtën e partive për të luajtur me kushtetutën si top lecke. Përballë nuk do të ketë PD dhe LSI, por nuk pranon se është pakundërshtar. Kjo është një betejë e madhe politike dhe historike me kundërshtarët e zgjedhjeve. Kjo është një betejë për t'i dhënë fund, njëherë mirë, politikës së talljes me popullin, me njerëzit, me kushtetutën, me ligjin, me rregullat. Nga Cëriku edhe njëherë kryeministri than se arsyeja pse opozita është jashtë kuvendit dhe jashtë zgjedhjeve, është frika nga drejtësia dhe përballja me votën. E kanë nga frika. Frika nga zgjedhjet, frika nga drejtësia. Kemi shumë e shumë gjëra për të bërë akoma, siç kemi dhe jo pak gjëra për të korrigjuar. Por ama më të mirë se ne, as ka pas, as nuk ka.